Më falni kolegë deputet, unë vjen nga ashtu akademia, nuk kam rast që të interfenojnë, përderisa klasën tjetër të jetë rinë qëtësi. Faleminderit për kujdesin. Ftoj iniciativën e re demokratike të Kosovës, u kryje tashi. Miku im ishë studenti im, më tregon që në sal janë 111 deputet, kështu që është komision, është numër magjik, pra numër i përshtatshëm dhe i mjaftueshëm për të proceduar në mënyrë legjitime procedurën e votimit. Do t'i bëj tri pyetje me radhë, të cilave do t'ju përgjigjeni me ngritje dore. Kush është për komisionin e përmendur? Kush është kundër? Unë nuk e ngriti dorën. Me që s'kemi që bëjmë në më përpozoj një relaksim tonin dhe një pauzë 15 minutëshe.